Forca speciale të policisë të Napolit dhe Caserta identifikuan dhe arrestuan shqiptarin 28 vjeçar Endri Elezi, i cili ishte në kërkim ndërkombëtar lëshuar nga autoritetet franceze. Elezi akuzohet për bashkëpunim me autorin e sulmit terrorist në Nis, duke e furnizuar këto të fundit me armë që kryen masakrën më serioze që goditi Nisën që nga periudha e pas luftës. Sulmi në Nis daton në datën 14 korrik të vitit 2016, gjatë zhvillimit të një feste kombëtare franceze, gjatë së cilës një kamion 19 tonësh që ecte me 90 km në orë u përplas me turmat e njerëzve duke shënuar 86 viktima, nga të cilët 14 fëmijë dhe 434 të plagosur. Policia për të ndaluar sulmin terrorist që po merrte për masa tragjike gjuajti në kabinën e automjetit, ku identifikua autori sulmi terrorist 31 vjeçari Mahamat Lahuaj Bulhej, një nga antarët ekstremist islamik, si dhe gjeti eksploziv me armë.